Mira trupa ruse po mobilizojnë rajonin Kursk për të nisur ofensivën me qëllim rimarjen e kontrollit të territorit të humbur, kanë autoritetet ukrainase që janë në pritje të një tjetër sulmi. Duke ndjekur urdhrat e urdhëheqjes së tyre ushtarake, ata po tentojnë të zhvendosin trupat tan dhe të përparojnë thellë në territorin që ne kontrollojmë, shkroi komandanti forcave të armatosura në rrjetet sociale, duke shtuar se nëse nuk do të ishte për qendresën e ushtarëve tan, ta 10 mijëra armiq nga njësitë me mijëra ruse do të sulmonin pozicionet tona. Njoftoi komandanti ushtrisë Ukrainës. Forcat ukrainase në gusht nisën një ofensivë në Kursk, që gjendet në kufi me Ukrainën, duke marrë nën kontroll disa vendbanime dhe duke forcuar pozicionet e tyre. Kjo ishte era e parë që Ukraina kreu një sulm të tillë në territorin rus, që kur Moska nisi pushtimin e Ukrainës në shkurt të vitit 2022. Ndërko nga ana tjetër, mira ushtar koreano-verior i janë bashkuar trupave ruse dhe pritet që të hidhen në frontin e luftës.